Nuk është era e parë që ata janë të pranishëm në minutat e emisioneve tona. Me këshilltaren dhe autoren zonjën Vera Held jemi njohur shkurtin e vitit 2010 dhe më pas, në nëntor të po ati viti, gjatë përgatitjeve për paraqitjen tematike Shqipëria, shpëtimi i ebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Ndërsa me bashkëdhetarin avokatin Gerion Kalaci, njohja është akoma dhe më e hershme. Kujtoj se ai ka qenë i pranishëm në minutat tona në fund të vitit 2009, në kohën kur sapo kishte marrë një çmim të lartë nga qeveria kanadeze për vullnetarizëm dhe përfshirje në jetën komunitare. Për herë të parë në Kanada, Vera dhe Gerioni kanë ndërmarrë një nismë që synon të bashkojë energjitë dhe burimet njerëzore të brezit të ri shqiptaro-kanadez me nevojat e të rinjve shqiptar në Tiranë. Sot I kemi ftuar të na flasin pikërisht për këtë nismë, e cila do të zbatohet në çadrën e organizatës së sapo krijuar Golden Future Albania. Vera, tell me who is behind the idea of creating Golden Future Albania? Golden Future Albania was Gerion's vision. He comes from Golden Future and Golden Future South Africa, and when he moved here from Windsor, he thought, wow, we're in a big population of Albanians here in Toronto, and why not start Golden Future Albania and give something back to the homeland? We started it officially in the beginning of January, and we reached out to people via LinkedIn. When Gerion and I met for the first time, it was September 13th actually, and he asked me to join him in this venture, and what we decided to do was wait until launch in January. We reached out to people on LinkedIn with an introductory letter about Golden Future Albania, and we wanted to see who would respond. We are in startup, so we really didn't know what was going to happen. At our first meeting, which was January 23rd, we had 19 or 20 people come, and we found out, wow, that there really was an interest. People really did want to give back to the homeland. That was the beginning. Then we had our next meeting, and sadly, only 9 people showed up. And I have to be honest with you, ILIR, I really panicked. I really got scared. How are we going to pull off this amazing project, send people over to the other side, work in an impoverished high school for 2 weeks, and help high school students when we don't have people? And then, by good luck and grace and commitment, Deanna Pushy worked really hard, and she recruited the vast majority of our Y generation, first generation team. And we have some fabulous people on the team. Some of them came here when they were 10, 11, 12, 13, 14 years old. And those are the people who are going to be helping us implement on the other side our 2-week module, and prior to that, preparing all the way through. Okay, tell me a little bit in details, what is this project about in terms of what kind of goals do you want to reach there? Well, what we really want to do is we want to give high school students on the other side a taste of what it's like to look at things maybe a different way. We want to help them with sustainability, we want to help them with growth, we want to help them with change by giving them certain modules that focus on micro-enterprise, life skills, health, and education. In other words, we want to help them look to their future and to building something more than what they have today. Albania is a wonderful, eclectic country. I certainly had a fabulous time when I was there in 2010. It's also impoverished. It's also been through some very difficult struggles. Close to 50 years in communism, the horrible pyramid scheme investments that ripped the country apart in the late 90s, the Kosovo War, and that has all taken a big toll on Albania. People have come in from many different parts of the country and all migrated to Tirana. And as a result, there's no money for education, for the extra things, for those important things. And those are the nuances, the touches that our team wants to bring to the table. What can our youths here, who came here as young Albanians in their early teens, give back to their brethren on the other side? And they're very excited about it. Did you do prior research in recognizing these needs on the locals in Tirana? Good question. We're doing that research right now. We have 3 potential partners in Tirana who are helping us with all of our investigative research, and we've narrowed it down right now to about 3 high schools that we're interested in. So very excellent. Looking at a great high school in an impoverished area of Tirana, and we'll be narrowing that down very shortly. I can't mention it at this time because we're not 100% solid yet, but at our next update I will. Vera, this is your second major project involving Albania and Albanians. What draws you to that country and its people? Well, that's a tough question, and it's going to be hard for me to answer. Albanians kept coming into my life. It was because of where I lived. And then I just kept meeting more and more Albanians. I went to an interesting couple of presentations in 2009 at Holocaust Education Week.
And I found myself wanting very much to go to Albania and Greece, where I interviewed Holocaust survivors, and that's when I arranged my whole trip in 2010, and where you and I and Samir Lodja and the rest of our all-Albanian team presented at Sala Kaboto in November 2010. I understand that such an undertaking requires also funding. How do you plan to raise money there? Our marketing and sponsorship team has put together a formidable campaign to raise money. We're going to literally be banging on doors, asking corporate Canada for help, asking Albanian businesses for help, asking anybody who wants to help us, because our goal is to raise $100,000. We want to send over a minimum team of 25 people, plus computers, plus other supplies. One of our wonderful co-chairs recommended the other day, Vera, maybe we can start a library on the other side. Maybe we can start an exchange program with one of the high school students. Fantastic ideas. We just need the money to do it. So we're hoping to raise $100,000, ILIR, and I hope we can do it. Geri, unë mësova që ju jeni themeluesi I një projekti të ngjashëm në Afrikën e Jugut, duke pasur parasysh ndryshimet e mëdha kulturore midis Afrikës së Jugut dhe Shqipërisë. Sa I zbatueshëm është ky projekt në kushtet e Shqipërisë? Apo varfëria ka të njëjtën fytyrë? Kjo ishte gjëja më e çuditshme, varfëria ka vërtet të njëjtën fytyrë. Disa prej rrethanave ndryshojnë, domethënë ana e shëndetit është më ndryshe, në Shqipëri nuk ka të njëjta probleme me sitën dhe disa nga këto sëmundje. Megjithatë, pavarësisht se kanë disa nga këto ndryshime, shumë prej këtyre etapat kryesore të këtij projekti do jenë të njëjta gjithsesi. Në çfarë rrethana u njohët ju të dy, pra me Verën? Vera ishte vërtet një njohje që ndodhi e papritur. Vera më kontaktoi në LinkedIn, deshte të lidheshëm. Unë e pash backgroundin e saj dhe më duk shumë interesant dhe I thash, hajde të takohemi. Ndërkohë unë kisha kohë që po mendoja për një projekt të tillë në Shqipëri. Shumë dhe prej kolegëve të mi shqiptar kishin përmendur që pse nuk bën diçka të tillë në Shqipëri. Ishin për disa vite në Afrikën e Jugut ndërkohë, domethënë kishin për 4 vjet atje. Edhe kur takova Verën, më duk vërtet personi I duhur për këtë arsye, sepse nuk desha që personi që të ishte përgjegjës të ishte patjetër shqiptar, sepse ky është një projekt që ne duam që dhe jo vetëm shqiptar, por edhe personat që janë ndërkombëtar të kenë një interes në Shqipërinë dhe për ndihmuar Shqipërinë, sepse pavarësisht se Shqipëria ka emancipuar goxha, ka vërtet nevojë për ndihmë, sidomos në disa zona që janë akoma që ka nevojë për ndihmë dhe janë të prapambetura për shumë arsye. Giri, ju e keni ruajtur Shqipen në mënyrë të përsosur. Mos është vallë edhe puna juaj si përkthyes që e mban kaq të pasur dhe kaq të zhdërvjellët Shqipen? Ajo ka qenë një pjesë e kësaj, megjithëse unë kam kohë që s'po bëjmë përkthime vetë personalisht, por ka qenë një dëshirë e madhe që pavarësisht se u bëra gati 12 vjet në Kanada, shqipja është gjuha jonë e lindur dhe duhet ta vazhdojmë ta ruajmë sa më mirë. Megjithatë ndonjëherë e ndjej vetëm vështirë sepse po filloj po mendoj në anglisht edhe po përkthej në shqip kur duke folur. Në ekran po shfaqim një fotografi tuaj me një çmim. Mund të na flisni domethënë çfarë është ky çmim dhe kur u mor? Ky çmim në fakt u mor disa ditë para se nisesha për në Afrikën e Jugut, unë sapo ktheva për 2 ditësh, domethënë. Çmimi ishte për si një quaj Rising Star dhe u dha prej dhomës së biznesit të Windsorit, që ishte qyteti që unë kam jetuar për 11 vitet e fundit. Ky ishte për suksese nga ana e biznesit. Unë kam një kompani përkthimesh që quhet Alexa Translations dhe bën përkthime në gjuhë të ndryshme. Edhe pjesa tjetër të njëjtit çmim ishte për punë vullnetare që bëshin si në komunitet dhe nga ana ndërkombëtare. Dhe kjo njifte edhe pjesën e projektit që është bërë në Afrikën e Jugut. Në bisedë me zonjën Held mësojmë gjithashtu se grupi I punës përbohet nga profesionistë të fushave të ndryshme, secili me përgjegjësi të qarta, si dhe me një rreth të gjerë të rinj të gatshëm të përmbushin detyrat si vullnetar në terren. So currently we're 44 strong here in Toronto, and we also have affiliates in the United States, in Albania and Greece that we're working on. So a really, really big team, including a public relations person who's helping us in Tirana. So we're really well organized and we're really well laid out. The other thing that I wanted to talk a little bit about was our structure. We've got things divided up between project design, external relations, logistics, recruitment, and of course our marketing and sponsorship team. Unë quhem Zineda Rita, punoj për Parlamentin e Ontarios, jam researcher dhe advisor për NDP. Edhe cili është roli juaj në këtë organizat? Unë jam në grupin e sponsorizimeve dhe të marketingut për Golden Future Albania. Ne po mundohemi që të mbledhim fonde për të dërguar vullnetarët në Shqipëri, por gjithashtu edhe për të dërguar kompjutera edhe për të ndihmuar atë shkollën shqiptare me ndoshta libra dhe me mënyra të tjera.
Edhe gjithashtu duam që të ngrejmë profilin e shoqatës në komunitetin shqiptar, po dhe në komunitetin kanadez dhe të Amerikës Veriore në përgjithësi. Unë kam ardhur si student në Kanada dhe për momentin punoj si software developer në një kompani këtu në Toronto. Tek kjo organizat kam pak kohë që punoj, Denisa më ndihmoi që të filloja në këtë projekt, duket një projekt shumë ambicioz, cilin pse jo mund t'jap ndihmën time. Unë merrem kryesisht me ndërtimin e website-it dhe me paraqitjen e informacionit sa më pastër, sa më qartë tek të gjithë bashkëdhetarët tanë këtu në Toronto, por jo vetëm. Informacioni do të përcjellet në anglisht, kështu që ka mundësi shumë njerëz që të marrin informacion rreth projektit. Mes antarëve të grupit më të ngushtë të punës, njihemi edhe me zonjën Diana Pushi, e cila kur e pyesim për përfitimet e të rinjve shqiptaro-kanadez nga kjo nismë, përgjigjet. Për mua, përveç qëllimit final, që është të ndihmoj vendin tim të lindjes, dhe kuptohet të qëllimi final dhe shumë i rëndësishëm, i angazhimi tim me projektin, për mua ishte shumë e rëndësishme të ndihmoja të rinjt shqiptar në Kanada. Dhe prandaj ka qenë shumë interesante dhe veçantë dhe mënyra se si ky grup të rinjsh e kanë mirëpritur këtë ide, këtë koncept, por edhe që e kanë vlerësuar në mënyrë tepër të zgjuar benefitet që do ketë nga ky projekt, se benefitet janë për të dy janë dypalëshe, për grupin e të rive në Shqipëri dhe grupin e të rive në Kanada. Në radhë të parë të krijojmë një hapësirë, një institucion për të rinjt shqiptar të aplikojnë njohuritë e tyre akademike. Realiteti në Kanada është i tillë që kur mbarojmë, kur diplomohen, ata kanë një njohuri shumë të gjerë akademike dhe kanë një etje për ta zbatuar. Por jo gjithmonë në fillim ata e kanë mundësinë për të gjetur një punë të nivelit të tillë. Prandaj ideja është të krijojmë një organizat ku ata të kenë mundësi të aplikojnë dhe të ndihen mirë psikologjikisht dhe moralisht për këtë aplikim. E dyta, dhe që gjithashtu është shumë e rëndësishme, për mua është të krijohet një network, një komunitet shumë cilësor i të rinjve shqiptar. Shqiptarët si dhe të gjithë komunitetet e tjera në Toronto janë shpërndarë gjithandej dhe nuk e kanë gjithmonë mundësinë që të njihen, të takohen dhe ky do jetë një vend pune dhe një vend argëtimi bashk për këtë grup të rinj shqiptar dhe në 2-3 muajt e fundit ka qenë vërtet një gjë fantastike se si ata janë lidhur me njëri tjetrin dhe që nuk do ta kishin mundësinë e kësaj njohje më parë. Dhe e treta dhe që është shumë e rëndësishme është për të përgatitur të drejtuesit të ardhshëm të Kanadas, sepse ne po japim mundësinë që ata të zhvillojnë aftësi të tilla si drejtim, komunikim, puna në grup, marrëdhëniet me publikun dhe gjithçka tjetër që ata do të kenë të nevojshme për të patur dhe vërtet për të shkëlqyer në rolet e drejtimit më vonë. Përveç pasqyrës shqiptare, e cila ka marrë përsipër mbështetjen mediatike të Golden Future Albania, vetë nismëtarët janë duke i bërë një publicitet të veçantë organizatës edhe në media të tjera. Gazetari Andi Balla vlerëson gjithashtu se e veçanta e këtij projekti është se zgjidhja për përmirësimin e jetës së të rinjve shqiptar në vështirësi nuk ofrohet nga lart, pra nga instancat shtetërore, por nga poshtë, pra nga vetë qytetarët. Në këtë rast, shqiptaro-kanadezët që i kanë mundësi të ndihmojnë njerëzit në nevojë. Kështu shmanget burokracia, korrupsioni dhe formalizmi. Gerion, kjo që po bëni ju është një punë vullnetare e papaguar, por me një domethënie të madhe. Në një anë ndihmohet brezi i ri shqiptaro-kanadez që të fitojë një përvojë të re në jetë, nga ana tjetër ndihmohen edhe të rinjt shqiptar në nevojë në Tiranë në rastin konkret. Cili është mesazhi juaj për teleshikuesit e pasqyrës shqiptare? Si mund t'ju ndihmojnë ata në realizimin e kësaj ideje të shkëlqyer? Një ndër problemet kryesore me punën vullnetare është sepse njerëzit në përgjithësi mendojnë ne duhet të stabilizohemi personalisht para se të ndihmojmë të tjerët. Edhe mesazhi im gjithmonë ka qenë asnjëherë nuk është herët për të filluar për të ndihmuar, pavarësisht nga rrethanat personale. Ndonjëherë njerëzit kanë shumë kohë dhe mund të japin kohën e tyre për të ndihmuar nga ana e kohës, ndonjëherë nga mundësitë financiare, pavarësisht se sa i vogël mund të jetë financimi. Për shembull, ky lloj projekti do ketë nevojë për një ndihmë financiare sa më të madhe për të bërë të gjitha këto aspekte të punës që do bëhet atje. Kështu që dhe një sponsorizim sa më i vogël do ndihmonte në çfarëdo lloj mënyre.